Faleminderit, Kryetar! Fillimisht dua t'i bëj me dije seancës se neve na ka ardhur një draftraport, program dhe kalendar në e-mail-e, që kishte dy projektligje dhe nismën e deputetëve të opozitës, dhe vetëm gjatë kohës së zhvillimit të Konferencës së Kryetarëve na erdhi një kopje tjetër, ku shtoheshin jo pak, por 17 projektligje, të cilat ju doni t'i kaloni sot në projektkalendar dhe në projektprogramin e këtij Kuvendi. Është e pasens që nga ora 9:00 në orën 10:00 ju të sillni 17 projektligje të reja, të pacaktuara komisionet përgjegjës dhe për dhënie mendimi, thjesht dhe vetëm sepse kështu keni marrë urdhrin nga qeveria. Së dyti, ne kemi paraqitur mocionin me debat për programin politik. Nuk ka ende një datë në projektkalendarin tuaj, në projektprogramin tuaj, ndërkohë që duhej të ishte baza e fillimit të diskutimeve të këtij Kuvendi dhe e interesit publik, sepse ne ende sot nuk kemi debatuar se çfarë pritet të ndodhë në 4 vitet e ardhshme, prioritetet ose joprioritetet e kësaj qeverie. Prapë këtë e keni lënë pa datë. Një projektligj, përkundrejt 19 që keni nga qeveria, një që ka ardhur nga deputetët, i cili duhet të ishte prioritet, për shkak se rolin ligjvënës e kanë deputetët, është i vetmi që është pa datë. Nuk ka datë, sepse vjen nga deputetët e opozitës. Dhe në traditën më të keqe të këtij Parlamenti, ne e kemi mbyllur Parlamentin e kaluar, sesionin e kaluar, legjislaturën e kaluar, duke ua kthyer projektligjet mbrapsht deputetëve, pasi i kishin depozituar që nga viti i largët 2021, për t'ia kthyer mbrapsht në vitin 2025, sepse ju nuk gjetët kohë, me dy kryetare të ndryshuara Kuvendi, për t'i futur dhe për t'i shqyrtuar në komisione dhe në seancë. Nëse do të vazhdoni të njëjtën traditë, që projektligjet e deputetëve rrinë në sirtarët e Kuvendit, kjo jo vetëm nuk i bën nder parlamentarizmit, por është kundër interesit publik dhe në shkelje flagrante të Rregullores së Kuvendit. Së treti, dhe shumë e rëndësishme, ka të bëjë me mocionin për shkarkim të kryetarit të Kuvendit. Në dijeninë tonë, do të duhej të ishte futur në Konferencën e Kryetarëve. Ju thatë: diskutohet në Konferencën e Kryetarëve dhe më pas shkon në Këshillin e Legjislacionit. Zoti Kryetar i Kuvendit tha që do ta mbledhë nesër. Ne jemi në pritje të mbledhjes dhe të zbatimit të kësaj pike të Rregullores. Dhe së fundi, në lidhje me raportimin e institucioneve të pavarura, keni ndërtuar një mbikomision, një komision që duhet të jetë mbi të gjitha komisionet dhe të gjitha komisionet e tjera na i trajtoni si nënkomisione të komisionit Xhafaj. Faleminderit! Fjalën e ka kërkuar